Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se vini në Pasion Kuzhine. Sot do përgatisim së bashku një sallatë shumë të thjeshtë me patallxhan të pjekur dhe domate pomodorini. Një kombinim kaq i freskët dhe plot shije i duhuri për këto ditë të nxehta. E bëjmë gati së bashku. Këtu kam patallxhan, me thënë të drejtën unë nuk i peshova, por po përgatis sallatë për gjithë familjen. Patallxhanëve mund t'i jepni formën që ju dëshironi, mund t'i prisni rrethor si po i pres unë, ose mund t'i prini edhe t'i gjatë, por edhe rrethor dalin bukur. Duke i prerë patallxhanët dhe duke i vendosur në një tavë me letër fure, ose edhe mund t'i skuqni patallxhanët, por të skuqur ato thithin shumë vaj. Bëhen si sfungjer me vaj, ndaj unë zgjedh gjithmonë që t'i pjek patallxhanët. Edhe kur dëshirojmë patallxhan të skuqur, unë sërish t'i pjek në furrë. I vendosëm patallxhanët në tavë, do t'i shtojmë pak krip, i sistemoj mirë që të jenë të shpërndar në mënyrë uniforme. Pak vaj ulliri dhe direkt në furrë për 20 minuta do i pjek unë në 220 gradë. Gjithmonë pjekja varet dhe nga furra juaj. Kur ta shikoni që patallxhanët janë tharë, mos i lini në atë trajt që patallxhanët të thahen fare, por të jenë të butë, të kenë ende lëng. Pasi i poqën patallxhanët, i kam gati, i kam lënë edhe të ftohen, presim disa domate pomodorini, ose domate normale të prerë në kubik. I bashkoj me patallxhanët. Fillojmë të përgatisim salsën. Këtu kam një tufë me majdanoz. E vendosim majdanozin në tas. Po tek i njëjti tas do vazhdojmë të shtojmë përbërësit e tjerë. Shtojmë 2 deri në 3 lugë të gjellës me usull rushje kam unë. Këtë recetë mund ta përgatisni edhe me usull balsamike, por dhe me usull rushi bëhet tepër e shijshme. I shtuam 2 lugë të gjellës vaj ulliri, pasi vaj ulliri kanë dhe patallxhanët, pak piper të zi, bollshëm rigon. Do t'i shtojmë krem hudhre. Nëse nuk keni përgatitur ende krem hudhër, mund t'i shtypni fort 2 thelpinj hudhër ose t'i grini në rende. Por kremi hudhrës është perfekt për këtë sallatë. E shtojmë tek patallxhanët dhe domatet. I shtojmë për ta pasuruar edhe më shumë sallatën, i shtuam fara kungulli, fara lule dielli. Do presim edhe djathin në kubik. E prisje i mirë sallatën. Dhe në fund fare unë do t'i shtoj djath. I vendosim djathin sipër, pak vaj ulliri dhe në pak minuta sallata është gati. Me thënë të drejtën, mua më pëlqen dhe ta përdor këtë sallatë si vaktin kryesor. Thjesht, shpejt dhe super e shijshme. Nëse ju pëlqeu kjo ide, mos harroni të lini një koment dhe të bëni like recetës. Ju falenderoj nga zemra që më ndoqët. Ju bëf të mirë dhe mirupafshim në videon e radhës.